السلام عليكم. يصلى لهم تين تجيث مير محمد عليه السلام كثم شتو يسجدت بر الله سبستي نوك بون دو ني سجدة وتم سا الله كا پر ت ngritur me te nje grad dhe ka për të hequr për shkak të saj pra sejdës një gabim. Transmetohet nga Rabia ibn Ka'b al-Aslami se ka thënë e kaloja natën me profetin alayhi salam dhe i sillja atij ujin e abdesit dhe ujin e shpërlarjes dhe ai më tha kërko diçka për shpërblim. Unë i thash kërkoj shoqërimin tënd në xhenet. Ai më tha gjë tjetër. Unë i thash vetëm këtë. Ai më tha atëherë më ndihmo për këtë gjë duke i shtuar sejdet. Vllai nderuar, motër e nderuar, nëse ne e duam xhenetin, nëse ne duam vërtet të hyjmë në xhenet, atëherë i dërguami Zotit alayhi salam e orientoi këtë sahab që të bonte sa më shumë sejdë. Prandaj edhe ne le ta veprojmë këtë gjë, le të falim sa më shumë namaz, elusallahun e lartësuar që të na mundësoj ta falim namazin, sepse falja e namazit është shkak për të fituar xhenetin.